24 orë pasi Aleks Nikaj u regjistrua si viktima e 4 të demonstratës e 21 janarit, kam bëritur në Rinas Trupi pa jeti ti. Me qindra familjarë, miqë të afërm dhe deputete mazhorancës mesure dhe kreu e opozitës i Rama, kam pritur arkivolin me trupin e pajetë 36 vjeçarit, që u plagos me plumë në kokë në demonstratën ku u shënuan 3 viktima. Edhe pse njerëzit u grumbulluan në ambientet e jashtme të aeroportit të Rinasit në Tereza që në orën 13, avioni që vinte nga Turqia me trupin e pajetë Nikajt ka prekur tokën shqiptare në orën 14. Dhimbja e familjarëve të 36 vjeçarit ka nisur që në momentet kur Rama e Nikajt ka parë fotografi që mbajshën në duar nga familjarët. Ndërkohë, së bashku me trupin e pajetë viktimës së katërt, kanë mbërritur dhe plumbi i nxjerrë nga koka e Nikajt pas vdekjes. Buri me zyrtarët e prokurorisë bën të ditur se plumbi do të administrohet si provë materiale nga dy prokurorët e çështjes, ndërkohë që ekspertiza e tij ka dalë që në skanerin e parë, të cilit i është nënshtruar Nikaj në ditët kur ndodhi i shtruar në spitalin ushtarak. Me anë të skanerit është mundur të përcaktohet se gëzhoja e plumbit ka qenë 9 mm, gëzhoja e cila u përket armëve MP5 të Gardës së Republikës. Pasi për afro 30 minuta janë kryer dhe procedurat në aeroport, makina funerale ka dalë nga Rinasi në orën 14:30 minuta, për t'u drejtuar qytetit të Lezhës, ku të hënën do të zhvillohet dhe ceremonia mortore Aleks Nikajt.